salatu wa tamu taslima ala nabina Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Falenderojm Allahun azza wa jall, salatu wa salam e dërgojmë pejgamberit ton Muhammedit alaihi salatu wa salam. Vëllezër të nderuar, sot kemi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka të bëjë me dëmin. Hadithi është shumë i shkurtë, me 2 fjalë, por ka kuptim të gjerë. Lidhet me shumë çështje ligjore fetare islame. Hadithin e transmeton Ebu Said al-Khudri radhiyallahu anhu, ku thot që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la darara wala dirar, e që në gjuhën shqipe darar do të thot që përdorim na zarar, dëm, për ndryshe. Nuk ka dëm, pra nuk lejohet dëmi dhe nuk lejohet dëmtimi. As njëna, as tjetra. 2 fjalë. Nuk lejohet dëmi as dëmtimi. Tash, para se të hyjmë në shpjegimin e hadithit, do të flasim shkurt për sahabiun Ebu Said al-Khudri. Keni dëgjuar për Ebu Said al-Khudri? Ka transmetuar shumë hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mbi 1000 hadithi ka transmetuar nga pejgamberi alayhis salam. Ka qenë djalosh i ri dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pranuar të merr pjesë në luftën e Uhudit. Ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka marr pjesë, nuk e ka leju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për shkak që ka qenë i ri i vogël. Më pas ka marr pjesë në 9 lufta, në 9 betejë pas luftës së Uhudit, ku ka bashkangjit sahabëve dhe pejgamberit alayhi wasallam. Tregon për veten e tij se ka qenë në fillim me ata sahabi që janë quajt e ehlu suffa. A dini kush janë quajt ehlu suffa? Ata të cilët kanë jetuar në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga skamja, s'kan pas shtëpi, s'kan pas vend banim, edhe kanë jetuar në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ahle Suffe, pra banorët e Suffës. Suffe ka qenë një vend në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra në fund të xhamisë, ka qenë një vend pak më i ngritur, edhe aty kanë ndejta, aty kanë flet. Edhe njerëzit, pra prej Medinës, kush ka pas sadaka, diçka ushqim, ka pru atyre sepse kanë qenë pra në kohën e skamjes, ku nuk kanë gjetë, edhe ky ka qenë njëri prej atyre. Edhe me qenë se ka qenë prej ensarive, prej Medinasve. Thot, pastaj kur u martu, thot nuk kishim gjë për me ngrënë në shtëpi. Nuk na kishte mbetur gjë. Dhe gruaja ime më tha, po shko te pejgamberi alayhis salam dhe kërko diçka. Se ka shku filani i ka dhënë, ka shku edhe fisteku i ka dhënë, ka shku edhe tjetri i ka dhënë, pejgamberi sa më shko edhe ti. Dhe shkova në xhamitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me niyet që me kërku diçka, se s'po gjejmë as ushqim. Kur tha dëgjova pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke transmetuar një hadith. Wa man yastaghni yughnihi Allah, wa man yasta'fif ya'iffuhu Allah. Kush kërkon pasuri vetëm prej Allahut, Allahu do ta pasuroj atë. Dhe kush mjaftohet me atë çka ka, Allahu azza wa jalla do t'ja bëjë të mushme të mjaftohet. Tha, u ktheva nuk lypa asgjë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ka dëgjuar këtë hadith, më një herë ka praktikuar. Thot vallahi, thot më pas, nuk gjen njeri që ka qenë më i pasur prej ensarive se sa unë dhe fëmijët dhe pasardhësit e mi. Me njëherë ka fillu me praktiku këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që para njerëzve mu duk si pasur dhe me kërku pasuri vetëm prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe mu mjaftu me atë që i ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala. Por këta sahabi kanë qenë burra të devotshëm të cilët kur janë mbështet tek Allahu azza wa jalla janë mbështet më 100%. Për arsye kanë qenë më të devotshëm se sa ne dhe më të sinqert se sa ne, se një punë kur e ka bë, me njëherë ka zbatuar. Ka dëgjuar hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me njëherë ka zbatuar. S'ka thonë
hajtë se edhe këtë herë masi erdha me një jetë lypi për pejgamberit, edhe këtë herë po kërkoj, e tani e zbatoj këtë hadith. Po kanë qenë të tillë që me një herë kanë futur hadithin e pejgamberit sallallahu në zbatim, edhe kanë pas bereqet në jetën e tyre. Por nuk kanë marrë fenë Allahut azza wa xal me provë, ta provojmë një herë. Si po na shkon puna, e pastaj, jo. Me një herë e kanë zbatuar fjalën e Allahut, fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë për sahabit, për shokët e tij. Po të jepni edhe çdo gjë që posedoni, qoftë edhe pasurinë e dynjas, nuk e arrini atë që e kanë dhënë sahabit e pejgamberit, sa grushti apo sa gjysa e grushtit. Dallimi nuk është në dhënie vetëm, në sasi, por është në praktik. Me bindje sa e duke zbatu, sa e duke praktiku, fenë Allahu subhanahu wa taala, sa jemi të bindur. Ebu Bekri radhiyallahu anhu e fitoi epitetin dhe titullin nga pejgamberi es Siddiq, besnik, se më njëherë, a ka thënë pejgamberi sa, s'ka nevojë unë me shku edhe me pyet edhe një herë. Veç i ka lajmi që po thot pejgamberi selam, kanë ardhur disa sahabi, po na thot be pejgamberi selam se u pas kanë gjit bishtat qiell, ka shku në Isra dhe në Miraç, dhe po thot ashtu, po ashtu është. S'ka nevojë unë me shku te pejgamberi selam, mu vërtetu. Ashtu është, përderisa ka thënë pejgamberi selam, kry. Dhe ka fitu epitetin e Siddiq. Jo vetëm besnik, po e Siddiq, se Sadiq është besnik, po e Siddiq, në më thënë, shumë besnik. Besnik i fort, jo veç besnik, po besnik i fort, i rrallë. Allah në bëhë për atyri e dhabi. Po kalëm tek spjegimi hadithit, ku thamë që ky hadith ka të bëj që me një ndales, ajo është dëmi. Dëmi, zullumi, padrejtësia, gjitha futen këtu. Të dëmi. Nuk lejo që dikush ta dëmtoj vetveten e tij, apo ta dëmtoj dikë tjetër. Gjem njerëz të cilët thonë që po unë kërkujt nuk po i bëj dëm. Po, vetvetes po i bën dëm edhe kjo është e ndaluar. Nëse pim duhan thotë unë për vetë jam duke pija, dhe nuk po dëmtoj kërkon, po, por edhe vetveten tënde nuk lejo ta dëmtosh, sepse ky trup është emanet për Allahu subhanahu wa taala. Na ndalohet ne me abuzu me trupin ton, me shëndetin ton. Ajo çka është ndaluar për dikë tjetër, është ndaluar edhe për vetveten ton. Në këtë hadith të pejgamberit sallallahu pra përfshin dëmin ndaj vetvetes edhe dëmin ndaj të tjerëve. Dëmin ndaj vetvetes, si për shembull mosfalja, është dëm. Moskryrja haxhit me mundësi që posedon njeriu është dëm. Mos ma xheru është dëm, mos me dhënë zakat është dëm, është duke dëmtu vetveten e tij në këtë aspekt, domethënë aspektin e shpërblimeve. Po e dëmton vetveten e tij, po rrezikon vetveten e tij, po humb xhennetin e Allahut. Ose tjetra i kryen ndoshta obligimet, por e dëmton veten e vet me shkeljen e ndalesave, me veprimin e ndalesave të Allahut. Si për shembull, i te kalon kufit, se çdo gjë ka kufi, dhe Allahu azza wa jalla ka caktuar kufit. E kufit e Allahut janë haramet, janë ndalesat, që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Çdo bari i ka kufit e vet, çdo kope, çdo livadh i ka kufit e vet. Edhe kjo fe, edhe Allahu thot i ka kufit, e kufit e Allahut janë ndalesat, që mos me te kalu ato kufi. Ndalesat haramit janë kufi. Pra, pirja alkoholit, bigjozi, ndalesat tjera, të gjitha do më thënë këto futën tek dëmtimi i vetvetes. Po dëmtimi i dikujt tjetër. Dëmtimi i dikujt tjetër mund të ndodhë direkt apo indirekt. Direkt
është me dëmtu, mos m'ia dhënë hakun, me i bo pa drejtësi, mos m'ia dhënë hisën, e nuk di çka. Apo dëmtimi indirekt. Dëmtimi indirekt, ti nuk i ke dëmtu drejt për drejtën atë, por ti me dëmin çka e ke shkaktu, për shembull ke lujt bigjos, ta zom, në mënyrë indirekte e ke dëmtu tjetrën, e ke dëmtu familjen tënde, e ke dëmtu familjet të tu, e ke dëmtu gruan tënde, shkaku që e ke lënë ata ndaj kujt ke përgjegjësi dhe kujdestari, i ke lënë diçka mangu nga jo çka ata kanë nevojë dhe kanë hise dhe kanë të drejtë. Ky është pra një prej shembujve të dëmtimit indirekt. Po ashtu kemi prej dëmëve, prej dëmtimeve, nëse dikujt pja kthejmë dëmin me një dëmtim më të madh, ta zonë, dikush të ka dëmtu, dhe ti nëse ja kthen dëmin me njëjtën dëmtim, ka thonë kjo është drejtësi. Kjo është drejtësi. Por nëse e ke te i kalu dëmin, e ke te i kalu, atëherë ke dëmtu ma shumë se sa që tu ka leju ty. Se dikush ta ka marrë hakun, ka bo pa drejtësi në pasuri. Ti më pas me marrë hakun tënd, pasurin që ajt ka dëmtu, me atë sasi sa ajt ka dëmtu ty, është drejtësi, nuk është këtu dëmtim. Por nëse ajt ka dëmtu të azam 100 euro, ti ke dëmtu atë 150 euro. Kjo është dëm. Nuk lejohet ky dëmtim. Kjo është pra haram. Te i kalimi në marrjen e hakut është dëm dhe është haram. Prej dëmtimit është për shembull dikush që në ndarjen e pasurisë së tij di dëmton trashëgimtarët. Dikujt për shembull i ka dhënë më shumë se sa tjetrit. Apo trashëgimtarët e vet i ka dëmtu duke i dhënë njeriu të huaj më shumë se sa 1/3. Ta zonë sadaka apo zeqat, është fjala për sadaka, ka dhënë pra më shumë se 1/3. Një më shumë se 1/3 e pasurisë, deri te 1/3 ka drejt njeriu mi dhënë të afërmëve vet, që i ka përpos trashëgimtarëve. Po të afërmëve vet, shokëve vet, sadaka, nuk di çka, është fjala për para vdekjes. Po ky po vdes, edhe tashti hajde po bëj mirë. Po derisa ka qenë fuqishëm, derisa ka fitu, ka mujtë me bë mirë. Edhe mi dhënë njerëzve. Tashti duhet mi bë mirë trashëgimtarëve të vet, mos filon trashëgimtarët të nevojshëm për atë pasuri. Ka ardhur njëri te pejgamberi sa, ja sallallahu po do këtë pasurinë me dhën unë fi sabilillah. Por trashëgimtarëve të fëmijëve të vet mos më lën asgjë. Atë pejgamberi sa e ka lënë diçka, jo ka thonë. Jo ka thonë nuk lejohet. Ani atëherë ka thonë gjysmën e pasurisë, as gjysmën e pasurisë nuk bëjmë lënë. Po ka thonë atëherë 1/3, hajt ka thonë 1/3 jepe, edhe ajo është shumë. Por hajt. Andaj, nga ky hadith i pejgamberit, nga ky rast është marrur që dikush që don me dhën nga trashëgimi, nga pasuria e tij, para vdekjes së tij, lejo deri tek 1/3, jo më shumë. 1/3. 2/3 duhet të ndahen tek trashëgimtarët. E trashëgimtarët, pra pas vdekjes së tij, mund të jenë fëmijët edhe gruaja. Pra i ka këto që i ka lënë pas vete, ka lënë fëmijë, ka lënë grua, ata janë pra trashëgimtar. Nëse nuk ka fëmijë, nuk ka grua, ka për shembull vëllezër, vëllezërit e tij janë trashëgimtar. Por nëse ka fëmijë, atëherë vëllezërit e tij nuk janë trashëgimtar, nuk marrin nga pasuria vllaut, por merr vetëm se fëmijët edhe gruaja. E tash dikush nëse e jep gjysmën e pasurisë edhe fëmijëve gjysmën e pasurisë ka bërë të padrejtë, nuk lejohet, kjo është haram. Apo
vepron disa veprime tjera që kanë të bëjnë me shkruarizimin. Për shembull, tek shkruarizimi bën padrejtësi te shkruarizimi. E man gruan, Allahu Azza wa Jall ka ndaluar për atë në Kur'an, thot mos imani për t'i dëmtuar ato. Mos imani për më bë zarar, diraren. Wala tumsikuhunna diraren li ta'tadu. Për shembull, prej rasteve ku njeriu e lëshon gruan e pastaj gati sa mi përfundu 3 muaj dikun, 3 pasërti, edhe ajo mu liru përfundimisht, e kthen përsëri, edhe don me majt, jo për me majt si grua, por përsëri do më thënë me majt si të vjerësh. Allahu Azza wa Jall këtë ka quajtur, do më thënë këtë veprim e ka quajtur zarar, ka thënë darar, është e dëmshme, mos e veproni kështu, që ti të i kaloni kufit e Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto pra vëllezër ishin disa prej gjërave, prej dëmëve direkte, kemi prej dëmëve indirekte që kanë pruar, kanë sjellur dietarë shembull, thot dikush ka ndezur zjarr në mal me një ditë furtune ku ka frym dhe erëra të forta, ka ndezur zjarr për një zjarr, do më thonë, për interesat veta, për me pjek diçka, apo për mundze. Por, ai zjarr është përhapur dhe ka djegur fushën e koshis, apo shtëpinë e koshis, dhe kjo nuk lejohet. Haj qëllimin e ka pas mirë, por dëmi po përhapet dhe po shkon tek dikush tjetër, kjo nuk lejohet dhe është ndaluar. Po ashtu, me lëshu për shembull, kanë sjellur radion e lëshon, apo çka është duke dëgjuar qoftë në makinë apo qoftë në shtëpi, son me zë të lartë dhe i pengon kojive, edhe kjo është prej hyn, do të thënë, këtë ndalesë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith. Apo ajo dihet edhe me gjujt, do të thënë, atë në vendin e kojshis, hajtë është vendi i kojshis zbrast, me gjujt diçka mbetorina, me mbush vendin e kojshis, edhe kjo është, do të thënë, e ndaluar. Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë hadith lidhen shumë çështje, që shtam shumë rregulla fetare. Zot Allahu Azza wa Jall: "Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih." Edhe kur dënoni aq sa jeni dënuar. Pra kthejoni atyne aq sa ju kanë dëmtuar. Kjo është çështje që ka të bëjë me ligjin e shariatit. Nëse dikush ka bën ndonjë dëm te dikush tjetër, dami te ky çka do të shkaktohet aq sa i ka bërë dëm dikujt tjetër. Pra hakmarrja do të bëhet aq sa i ka dëmtuar dikon tjetër, jo më shumë. Qoftë pasuri apo qoftë në trup. Në këtë hadith, o vëllezër të dashur, kem të bëjmë pra me gjëra që kanë të bëjnë këtu në dynja, me dëmet, edhe që kanë të bëjnë po ashtu me ahiretin ton, me dinin ton. Allahu Azza wa Jall e ka ngritur vështërsitë për umetit ton. Aty ku ka vështërsi, aty ku ka dëm, me njëherë kalohet tek lehtësimi që mos të dëmtohet besimtari. Allahu Azza wa Jall thot në Kur'an: "Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj." Allahu Azza wa Jall nuk dëshiron që juve t'ju vështërsoj. Ajetin tjetër: "Yuridu Allahu bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr." Allahu Azza wa Jall ju adon juve
lehtësimin dhe nuk ja don juve vështërsinë. Për këtyre rasteve që i kemi, marrja e temumit kur njeriu nuk ka mundësi me marr abdes, do shta për shkak sëmundjes nuk mundet me lag trupin e tij, apo për shkak domethënë paralizis apo diçka tjetër, nuk mundet me njerë të i kaloj tek ajo më e lehta, e cila është pra temumi në këtë rast. Apo ngrënia, prishja e agjerimit gjatë ditëve të Ramazanit, kur njeriu është i sëmur. Edhe shkurtimi i namazit kur njeriu është në udhtim, ulja gjatë faljes kur njeriu nuk mund të qëndrojë në këmbë, e gjitha këto gjëra janë lehtësime. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka parë një njeri i cili është nisur për me shku në hax prej Medinës në Mekë, është nisur në këmbë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pyetur sahabët, çka ka ky njeri që po ecë kështu në këmbë? Thotë ky ka bën nezër, pra ka dhënë fjalë që ky në këmbë me shku në Xhabe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, thuajeni le të hip pra devës apo kalit, se Allahu Azza wa Jall nuk ka nevojë që ky të dënoj vetveten e tij. Pra, nuk ka nevojë që njeriu me dënu veten e tij për me fitu shpërblim tek Allahu subhanahu wa taala. Jo në këtë formë. Pra, me njerë kalohet tek format më të lehta për mos me dëmtu veten, pra duke u kthyer në hadithin e pejgamberit sa nuk lejohet as dëmi as dëmtimi, qofti vetvetes ton apo qofti dikujt tjetër. Allahu Azza wa Jalla na ka treguar pra gjatë vështirësive, gjatë dëmit të i kalohet edhe në lehtësi, edhe në raste të borxhit. Wa in kana dhu usratin fa nadhratun ila maysara, ka thënë Allahu. E nëse personi i cili ju ka borxh juve është në vështirësi, nuk po mundet me kthy borxhin, kaloni tek lehtësimi, pra lehtësojeni atij borxhin apo afatizojeni, jepni afat edhe pak më të tjetë derisa ti lehtësohen tra çështjet apo gjendja e tij. Dhe zë nderuam, kemi raste kur në fen ton, pra kemi raste të domosdoshmërisë dhe kemi raste të vështërësisë. Prej vështërësisë kalohet tek lehtësimi. Ka vështërësi, kalojmë tek lehtësimi. Nëse ka domosdoshmëri, atëherë më njëherë kalohet tek ajo më e sigurta. Nëse ka domosdoshmëri, kalojmë tek më e sigurta. Raste për këtë çështje, si për shembull, nëse dikush plesh të zonë, janë të shtyrë mosh, kanë vështërsi në agjerim, por agjerojnë. Kanë vështërsi, por agjerojnë. Ata kanë mundësi dhe mos më agjeru. Me kalu të lehtësimi. Nëse gjendet vështërsia, kalojmë tek lehtësimi. Janë të shtyrë në mosh. Edhe, po agjerojnë. Kanë vështërsi gjatë agjerimit për shkak moshës, por po agjerojnë. Agjerimi i tyre është i pranuar. Por, nëse janë të sëmur dhe e dinë që me agjerim do të sëmurën vetveten e tyre, do të sëmurën, do të dëmtojnë vetveten e tyre, e në këtë rast është domosdoshmëri. Në këtë rast është domosdoshmëri me prish agjerimin. Dhe ata agjerojnë, atëherë kanë mëkat. Sepse ka qenë rast i domosdoshëm, gjendja tepër e rëndë, tepër e keqe, që ky nëse agjeron, do të sëmurët keq, dhe agjeron, dhe është sëmur, ky pra ka mëkat tek Allahu subhanahu wa taala, sepse ka dëmtuar vetveten e tij. Ky është dash me kalu në bindje, nga domosdoshmëria në bindje. Çka është bindja? Mos më agjeru, sepse po i
keqësohet gjendja shëndetësore. Bile disa dietarë kanë thënë, jo vetë që është mëkat, po edhe nuk i pranohet ai agjerim që i ka bërë. Pra mëkat edhe nuk i pranohet agjerimi. Disa kanë thënë, ka mëkat, por agjerimi i pranohet, por ka mëkat. Po ashtu, çështjet që lidhen me këtë hadith të pejgamberit alayhis salam, domosdoshmërit i lejojnë të ndaluarat. Kjo është ligj fetar dhe rregull fikore, domosdoshmërit i lejojnë të ndaluarat. Si për shembull, i lejohet atij i cili nuk gjen çka me ngrën, është azom në vendet e largëta, është një shkretin, edhe ka ndodhur një aksident me aeroplan të azom, edhe nuk gjen asgjë për post, domethënë ngorësirës. I lejohet me ngrën nga ngorësira. Apo me thënë fjalën e kufrit në raste të kërcënimit me jetë. Ta zonë armiku e ka kërcënuar me thënë një fjalë të kufrit, atëherë lejohet domethënë me thonë atë fjalë. Pra, në kohën e domosdoshmërisë kalohet tek, domethënë i lejohen të ndaluarat. Po ashtu, ajo çka lejohet rregull tjetër, ajo çka lejohet për shkak të domosdoshmërisë përcaktohet dhe përkufizohet me atë sa ka nevojë. Ta zom, dikush tash i lejohet me ngrën nga, për shkak vështërësisë, për shkak urrisë, i lejohet me ngrën nga ngorësira, nga coftina. Por tash, ajo çka i lejohet me ngrën nga coftina është vetëm sa me mbet gjallë. Jo mungop. Hajtë ma si mu ka leju edhe ta. Apo, i ka mbet diçka në fyt dhe nuk ka gjetë diçka tjetër përposë alkoholit. Njëri është duke pirë alkohol, apo me një tavolinë është alkohol, edhe nuk ka gjetë gjë të lejuar me pi përpos sa me e kalu, atëri lejohet vetë sa me përbi adin atë, për jo më shumë, jo mu deh. Hajtë se përshfaqëzoj rastin tash. Njëjtë është tek mjeku. Tek mjeku zbulohet vetëm vendi që ka të bëj, nëse jemi përra çështja ka të bëj me avretin, pra femror apo maskullor, edhe tash i detyrohet pacienti me zbulu vendet e turpshme, zbulohet veç atë sa ka nevojë të ndërhyhet. Pra dhe mjeku në këtë rast, zbulon nga pacienti dhe mund të shoh nga pacienti vetëm atë sa i lejohet, jo ma shumë, vetëm atë sa ka nevojë me trajtu vendin e, për shembull, varën apo çakadin, diçka dhe ndërhyrje, edhe në që duhet të bëjt. E jo më shumë, të zbulohet pra avreti. Kalojmë tek rregulla tjetër ka të bëj me se dëmi nuk largohet me një dëm tjetër. Nëse dëmi veç është prezent, hajde tash edhe me dëm tjetër ta largojmë këtë dëm, nuk lejohet. Pra, nëse është një dëm, është një sherr, ne nuk bëjmë një sherr tjetër me largu këtë sherr. Pra sherri me sherr nuk hiqet, nuk largohet në këtë formë. Shembull, nëse dikush, pra në shkretin janë 2 vetë, edhe është vetëm një ushqim për njërin, edhe ky tashti nuk lejohet të marr ushqimin, ai ka atë ushqim. Edhe ky tashti, valla, unë jam zort për ta marr ushqim, po ai është në zor, edhe është në vështirësi. Pra, me dëm, po dëm me hek një dëm tjetër. Unë duke dëmtuar atë, me largu dëmin tim, më të kjo nuk lejohet. Pra, hajtë t'i boj dikujt dëm, mos ta dëmtoj veten. Nuk lejohet kjo. Ta ruaj veten time, ta shpëtoj veten në krah dikujt tjetër, apo dëmtoj dikun tjetër, kjo nuk lejohet. Një shembull tjetër, po e sjellem që ka të bëjë me këtë, në rast se je në luftë, edhe armiku po thotë, të ka zonë ty edhe një shokun tënd. Edhe po thotë armiku, vraje këtë, për ndryshe do
do të vras. Atin nuk lejohet këtë rast, pra dëmin që po më shkaktohet, ta dëmtoj dikon tjetër. Me thonë, jam vështërsi. Atin. Jo, kjo nuk falet, sepse shpirti yt nuk është më i shejtë se sa shpirti ati. Andaj nuk lejohet. Në këtë rast nuk bën, por i mbështetesh caktimit Allahut Azza wa Jall, e nuk bën që hajtu në përvras edhe nga tjetrën, se mos më vraj mua. Në më thonë, po e marrë ma ekstremen, edhe çdo gjë që është ndër këtë, në më thonë hynë këtu që nuk lejohet ta dëmtojmë dikon tjetër, për me shpëtu vetën, ani se për dëmtojmë dikon tjetër, se kam qenë zorë, valla, s'kam shka mi bo. Filianin më ka shti, adin. Qysh arsujetohuna, mu të adin. Valla, neve s'kam shka të bëjmë, unë e punë e kam. Edhe shkon, i bën dam dikon tjetër, adin. Thosht, unë në qatë institucion jam duke punu, ta ashti, ai shefi më ka ordnu mu, mu të adin. Edhe disi, do më thënë, e merë ate si të kryer, si kurse të lejuar, pse më ka detyru mua, më të adin, shefi im, apo komandanti im, apo ajtitri, edhe dëmton njeriun, duke mendu që unë më lejohet këtë rast, sepse kam qenë i detyruar. I detyruar nuk lejohet këtë rast me dëmtu dikën tjetër, pra dëmin me heka më tërë me një dëm tjetër. Pra une mund të largohem dhe të pezullohem nga puna, apo të penalizohem dhe të gjobitem, e ta është mos të gjobitem une, ma mirë pra, për i bëjnë një padrejtësi dikuj tjetër, kjo nuk lejohet asesi. Nëse dy të këqije janë, atëherë do më thonë, shikot cila është, jemi të detyruar atëherë do më thonë, mirët ajo ma e vogla, jo ma e madhja. Largimi i të keqës është ma prioritare se sa veprimi i të mirës. Me largunit keqe është ma primare se sa veprimi i një të mire. Njëre të keqen të largojmë, e tani do më të adhin të veprojmë atë të mire. Për atë arsye edhe Allahu Azza wa Jall pra ka caktuar këtu regula, edhe për shembull i ka përmend disa gjëra tek alkooli, që edhe alkooli ka disa të mira, disa benefite të zonë. Qofshin ato benefite, që shtë nga thojnë adhin e më thonë, jo se shëndetësore, adhin e sen e zdishka, po këqyre qka është adhin e më e madhi, adhin. A keqe e mira, ose benefite ekonomike, financiare, adhin. Por jo, shikot se nëse është dami më i madh, atëre largohet dami. E nuk i shikojmë do më thënë dobit. Dami dhe dobija nëse janë me livend, shikot qka është më e madhja. Dami është më i madh të alkoholi, se sa dobija. Andaj do më të adhin, largohet adhin komplet dëmi. Edhe njëra tjetër, ka të bëj se vështërsia e sjell lehtësinë. Pra në këtu, do më thënë, hynë çështjet që kanë të bëjnë me nëse njëri nuk ka mundësi, më mbrojt nuk ka mundësi, më mbrojt pej pastërtisë së vogël diçka, atëherë do më thënë adhin ajo lejohet. Ajo lejohet. Ta zonë, në tesha, në rroba, e ka një njoll të vogël nga pastërtia, e që nga pa pastërtia. Ajo çështje e vogël do më thënë që nuk ka mundësi zakonisht njeriu më mbrojt nga ajo lejohet. Ajo lejohet. Që zakonisht nuk mundet më mbrojt edhe njeriu. Edhe po ashtu dëmi, zarari nuk shikohet në vjetërsi se sa kohë është. Ta zonë. Shembull, kanë sjellë dietarët atë, nëse ti e ke një dritare ka komshia, edhe e ke pas ato qyshmoti, ai komshia ty ka pas livadh, as gjë s'ka pas. Para 20 viteve, 30 viteve, 50 viteve, kur e ke ndërtu shtëpinë, apo prindi yt kur e ka ndërtu shtëpinë, e ka pas një dritare atë aty, e cila ka shiku ka livadhi, obore i komshisë.
ai koshia ty ka ndërtu një shtëpi. Edhe tash ti, me atë dritare ti e duke dëmtu atë në te. Nëse tash, dëmi pëndodh, nuk shikot në vjetërsin e asaj dritares, sepse këtu nuk ka të bëj dëmi me vjetërsin. Nëse nuk ka të bëj me dishka me dëm, atëra në çështje shikot atë vjetërsia, kush e ka vendos këtë murë më së pari, apo këtë vend kush e ka pas, po. Po përderisa tashti, domethënë, je duke dëmtu atë në kojshin, nuk shikot më në vjetërsi me thonë, na që 50 vjetë e kena këtë dritare. E keni pas që 50 vjetë, por tash është duke dëmtu. Tash je duke i bojnë pa drejtësi komshiut tëndë. E lusim Allah në Azogel të na uzojnë në rrugën e drejtë, të na i falë mëkatet. Allah rujtë, Allah shpëlbojë. Këto ishin disa rregulla që lidhen me këtë hadith, me dy fjalë që është hadith i shkurt, e sa rregulla tjera domethënë dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allah shpëlbojë, Allah rujtë.